ndalë për shpirt. Ku po shkojmë? Çfarë vendi është ky? Hotel është, ku po shkojmë? Çfarë hoteli? Unë asnjëherë s'kam qenë. Ku më s'ke qenë hotela? Hotel asnjëherë s'kam qenë. Po, ai du shpirtin çakolidhe, ani çe po vjen me burta, unë na shoh shpirtin e martu çakolidhe. Pastaj të tjerët flasin. Flos, çka kanë me fort kanë po me burta, unë na shoh shpirtin e martu, po çka tani për atë punë, po fort që punë mall. Hajde më ec. Po jo, s'dua. Po, po. Jo, po, po, lohe. Shkrija, ata të qakim e të ojët si televizor, në të disponon pak. Shpirt, në më knoqa. Së shpirt, zemë. Shpirt, do të më martu se bëndë hecim kështë. Herë në për hatelë, herë në për plive, herë në të herë, herë në marru. Po, së shpirtin, kësë. Dhe në martu dhe në duhet që qërë në kur të martu, kom stash. Këna me posë 3.000, 2.000 ka një djohë. Po si tu a 3.000, do shta do kemi ty, apo më papë? Qërë në dyja me papë, por të të bastia të qka u krye, 3.000, 2.000 ka një djohë, ka në posë 3.000, jo shpijen. Pa shiko a televizioni ta në punon, para 2-3 vite nuk ka punua. Qysh nuk ka punua? Qa e konti këtu, ku beti ti për televizion? Jo, zemë, ku bëjt shaka. Si ju po përgjohë më zëmë tranë, më zëmë tranë drejtë, e ti po përrejka televizionin, fore. Ke, shpirët, në të 3.000 kina një posë dhe kry ka punë, në 2.000 kina një djohë, 3.000. Po si tu a zemër ashtu? Pa qërë, bre, shpirë, ti a merë vesh, që e punë, kur të thonë në të shka u kryja e punë, kina një posë, 2.000 kina një djohë, 3.000 kina një posë, si të martëve më në shpirë, në di i ki punë. Unë e kërë të themë, ti s'ka nevoj me kone sigur, të nevoj sigur të shpijet. Po pse, arsyrë duhet të di? Pse i kam të nëna të tret e kam, ku e shpijet jenë? Tek nëna të tret? Po! Idiot! Pis! Pse ma bën ashtu mua? Ku e shpijet? Ku e shpijet, me? Kërë që ta bën, kërë jasë të Ti që fa me është ti atë me nëgjizë dhe? Ti me nëgjizë! A në nëgjizë ti sot e bro? Që e me nëgjizë? A krejt me nëgjizë? Krejt, krejt! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127
edhe një keri. A dilim njëzi? Po, dilim njëzi. Këtë e dilë, sonë, kosh. O, numra, po të ma dilim njëzi. O, jo, numra. A dilim e shumë zume njëzi. Po. Të ma fi po. 3 plus kodra, so vojt? 3 plus kodra? Po. 3 plus kodra, dojnë. Shto? Se për gjime gishta. Ja. Këti du gjipa? 5 plus 5, so vojt? 5 plus 5? Po. 5 plus 5, dojnë. Ne vlejt. Qysh një vlejt, bre? Po, a? Po. Pa, ku ke që si avon shkull? Pa, dje të që morë një qa? Po. E kom që lëpë në mojë. As mujti boba? Ja, mujti boba, pa ka mami me mzat me mojë. E të shë me, pisi të lëpë. Me! E që e një kom që i ke? E s'fërë në
Nu știu că nu e, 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 nu știu că nu e,